hajde ti njeri, hajde ti skuna pak. Čka bo ne pregruva, uljole se. Se ona ti. A je mir? Mir, mir. A kje kuša, kuša? Da, da, zarite se ljam do oni. Pa neću se ljama, neću se. Ovo no, ti čka bo ne? Korža zvona, hej sam. A ti tobe? Tenderina? Pa. Ju. Učuće. Čo ne gruša bocam? Au. Vak temin, kore kom kry školen, ne provim se kimi postaš, ohin je da čaj provim, pre me muj me mor tendere, se prn više s njih šans. Čva provim je tendere? Čva provim je? Ha. Pithoj provim je i korupcionit. Rishveti, thoi shik të njëherë. Se, se, se. Mare kishe bëllë shkollat në uta, ke kryo hala o me shku në shkolla? As pat një moj ke shkolla këtu. Le, bra, la hile. Hajnë më së më bërë nervëz. Nuk të shkaj kur gjon. As nuk të shkaj me asfalt. As nuk të shkaj me cigare. As me telefon, as me kofa, as me kur gjon. Ja, ja. Se shekoni kërkunit, heq. Ka dole, më së bërë nervëz i gumron fije. Që ta është unë e di. E di qëfar të nderi fiton. E di me qëfar të nderi këna me fituna. Haj tybe. Qërë e lushka po të thonë? Ja, ja. Gëmbre njëherë më së bërë nervos, ka dole njëherë, ka dole, më së bërë. E këmë vendos kësmet për i Zotit, ti me dole me kënu. Qka? Me kënu. Ona? Po, dhe balohë ti, bashkë me mu. Po, ku di unë me kënu, mëre? A të kanë lënë me ta? O, s'kënën ti, s'kënën ti, oj, ljo, s'ka eve, po kënën kompjuteri. Qka? Kompjuteri kënën. Kompjuteri? Po. I kohit është? Po ki, është i Anglisë, është i Francës, është i Grekit, është i Bugarit, ki të li farë kompjuteri. Pe gjithë kohit, a? Pe gjithë kohit. O, po kjo koha që e bo që për një u dhe ka përshkëje, në përza druga e gjithë kohën. Një farë kongë, që pe kënën aja farë qika, shqipënisë, që pa dhe atë karo dhe ty në vesh njo? Po bre po vishë s'pon kujtuhet. Qysh pa t'kujtuhet? Pa honë një herë vishë njësja pak. Bini o ju t'u pona, bini veç për mu, a që disha onë, son tes muj t'a du. Ka të shkaj shkimeni? Ja, ja, kom një këtë kongë. Ha, kjo pikojt? E, kjo kompjuter i Turkit. Që që i duke, ma u bre, u që të gizë. Qërë e gru? Ha? Dona me apruvu. Dona me apruvu, mi anis me knu edhe mës poqim sukses, hajte ti prejmë ku jo ma hëmë. S'moj, ja, ja, ja s'm kanë t'ja unë me, s'di unë me knu, pa qëpa njënë. E shëh ti adina jo, vetë pak. Me e njënës me ta ma hëmë. Hajtë se shëh. Që po bëjnë? Që ta është kalëzë unë shka po bëjnë. Hajde pisi të gjithë. Pantero, posso dire mi dire, da un po' musica, lesh e lie. E tu mettito, te ne sciari mie, a cocco c'è oggi da piedine. E giù maschiro, te posi più di coe, e ne veni fine, me naroe. Në huje, asë qifte një, qka u bo me këtërimi. Gjeru vizo, ato nuk i ngohen, brosin vishin e spremerën. Ngo moj volja, po kulore, ngo la huta, qe kulore. Maroj në me vijqe, shumë ma mire pas në i shiqe. E kur janë i se në gjedati me kinue, ta
kalina i rrotro due. E come u gjuhi pjo keljetir, mare djela dini kom tjetir. E mos piska të mare një pjone, si s'na ljato me punë një pjone. E me pisko dhe me përgjime, bashkë zotin kjo, zoshtë më muzike. Kanane, se na boto mushtrin zvitane. Es jan të pondo të kod se në lëve. Mare si me kone, anë mahovë të bëllë me kumë. Shkatë thash. A cash që mund është me knu edhe ti me knu, a cash! Paj nam bre, nam veç. Ba di hova bre ti njeri, po kjo, nuk është bre mudës kjo, nuk shkën kjo. Kur shkën që kjo? Po dhe. E që si janotër, po krejt me që toja kanë njës. Krejt, edhe qyre ku kanë mëri. Ja. A që shtoja kanë njësa?